Mbrëmë shikues të nderuar, argumentin e sontëm po e realizojmë jashtë hapësirave të studioveve të TVM2-shit. Konkretisht jemi në selinë e lëvizjes Besa, ku do të zhvillojmë një intervistë me kryetarin e lëvizjes Besa, zotin Bilal Kasami. Zoti Kasami, kongresi i parë i lëvizjes Besa u zhvillua në një periudhë kur lëvizja u përqa, faktikisht ndodhën dy krah të partisë. Por ju arritët që në kongresin e parë të merrni përkrahjen absolute të delegatëve dhe të merrni mandatin për 4 vjet për të udhëhequr lëvizjen Besa. Çka konkretisht kjo do të thotë për ju? Organizimi i kongresit të parë të lëvizjes Besa ishte rrumbullaksim i një aktiviteti, një angazhimi gati 3 vjeçar që nga dalja në skenë në vitin 2014 kur lëvizja Besa organizoi edhe konventën e saj themeluese. Dhe për 3 vite, Lëvizja Besa ngriti struktura në nivel lokal, por në njëherësh edhe patëm edhe prurje të shumë kuadrëve dhe grupacioneve të cilët në momentet të caktuara u kyqen në strukturat më të lartë të Lëvizjes Besa. Dhe në këtë drejtim, organizimi një kongresi për një subjekt politik nën kupton të rumbullaksimin e gjithë këti procesi të organizimit dhe të përfaqësimit të strukturave lokale në organet qendrore. Ajo që ndodhi në lëvizjen Besa ishte një reflektim i këtij rrugtimi trevjeçar ku jo të gjithë vendimet dhe të gjithë njerëzit të cilët u kyçën ishin në frymën dhe në kuadër të programit dhe ofertës së lëvizjes Besa. Në këto 3 vite një herësh ne kaluam edhe 2 cikle zgjedhore ato parlamentare dhe lokale, cikle këto të cilët patën edhe ndikimin e tyre sa i përket zhvillimeve të më të tjeshme, më vonshme, edhe në kuadër të organizimit të zgjedhjeve të brendshme. Edhe pse për opinionin vërtet kjo ishte një goditje e rëndë për lëvizjen Besa dhe pritjet e tyre që kjo parti politike të jetë zëri dhe shpresa e shqiptarve në Maqedoni, në fakt, ajo që ne ndjem nga mbranda lëvizjes Besa nuk ishte edhe ndonjë shqetësim i madh. Shkaku që shumica e strukturave të cilat u ngritën për këto 3 vite në një farë mënyrë u ndjen të ngulfatura nga këta individ të cilët nga rrethanat erdhën drejt përse drejti në pozicione shumë të rëndësishme në kuadër të partisë në organet qendrore, duke nisur nga pozicione të nën kryetarit në kryesi dhe organet tjera vendimmarrëse. Dhe kjo e pruri që në situatat të caktuara këta individ mos kenë komunikim të mirëfillt dhe të rregullt me organizatat lokale apo me degët dhe nëndegët e lëvizjes Besa. Dhe në momente kjo paraqiste edhe tensione mes organizatave bazë të cilët në fakt e bëjnë edhe strukturën më të rëndësishme të një subjekti politik edhe të këtyre individve, dhe nga momenti kur ne shpallëm kongresin dhe përmbylljen e këtij organizimi të një subjekti politik me një kongres, këta individ si duket e ndjen veten të rrezikuar që nuk do të jenë përsëri të përfaqësuar në po këto njëjta pozita dhe vendosen që të ndërmarrin një veprim të tillë, veprim të cilin unë do të kisha llogaritur si vetë përjashtim nga lëvizja Besa, por ajo që është ndjerë brenda strukturave të lëvizjes Besa, tani kemi më një frymim më të lirë, tani më kemi një vullnet më të madh që këta struktura të jenë më aktive, sepse zëri i tyre do të ndëgjohet edhe në organet qendrore, në kryesi dhe në kuvendin qendror të lëvizjes Besa. Zoti Kasami, a ishte mundur që kjo përçarje të mos i ndodhë lëvizjes Besa? A mund të funksionon të ndonjë fraksion brenda lëvizjes Besa dhe të mos këtë kështu ndarje? Po, ka qene mundur, ne kemi ofruar deri në momentet e fundit që mos ndodhë kjo që i ndodhi lëvizjes Besa, mos dominojnë kaprishot personale të këtire individve, por të vinë plan të par interesi i votuesve, aktivizve dhe i shqiptarve, por fatkesisht këta individ nuk ishin të gatshëm. Ne deri në momentin e fundit ju ofruam që të shkojmë me dje më shumë kandidat, çdo kush që preferon të ketë përfaqësim në, më thonë, me kandidat për kryetar partije të mund të kandidoj. Fundja kemi një statut shumë liberal sa i përket kandidimit për kryetar të partisë,
që kërkon jo më shumë se 10% të përkrahje së delegatëve, apo 1/10 së delegatëve që të mund të kandidojnë në Kongres. Nuk ishin të gatshëm që të konkurojnë në Kongres, kërkoni pozicione të garantuara me atë që kërkoni që kryetari aktual tani më i rizgjedhur mos kandidojnë në Kongres dhe të japë dorëheqje që ata pasaj të kenë terenin e hapur dhe të realizojnë atë skenar të cilën u pasë e realizojnë me një takim të tyre që e patën në Tetov. Pra nuk ishte ideja që ne të kemi një subjekt politik, një organizat të fuqishme, por ideja ishte që të kemi një organizat të kontroluar dhe derisa kishte kështu tendenca, ishte pamundur që këta individ të mbeten të vazhdojnë të angazhojnë në kuadër të Lëvizjes Besa, sepse tani më Lëvizja Besa u bë një parti e zgjeruar, një parti me shtrirë gjithandej, që nga Likova, Kumanove, deri në Struk, Ohrë, Manastir, dhe më thonë gjithë vendbanimet ku janë shqiptarët dhe tani më këta të themi struktura lokale do një përfaqësim në nivel qendror dhe këta individ të cilët ishin në organet qendrore të partisë u ndjen të rrezikuar që nuk do të jenë më pjesë e strukturave udhëhecse të Lëvizjes Besa. Pra, ka të bëjë me një them më shumë interes personal të këtyre individve dhe kur vjen në shprehje fatkeqësisht interesi personal humbet interesi i përgjithshëm dhe kjo i ndodhi Lëvizjes Besa edhe pse deri në momentet e fundit kam dhënë edhe them angazhimin e fundit që mos i ndodhë kjo Lëvizjes Besa me atë që ju kam thënë të konkurojnë bashkë në Kongres kush fiton ai le të vazhdoj të menaxhoj me Lëvizjen Besa dhe të tjerë do ta përkrahin. Zoti Kasamja do të thotë kjo se pas përfundimit të kongresit të parë dhe rizgjedhjes së juaj si kryetari i Lëvizjes Besa definitivisht u shua vullneti për ribashkim të Lëvizjes Besa apo për unifikimin e antarësisë. Nuk besoj se është shuar, në fakt antarësia është e unifikuar, është e bashkuar. Dhe kjo do të shihet shumë shpejt me aktivitetet dhe angazhimin dhe kontributin dhe aksionet të cilat ne do të vazhdojmë në teren me artikulimin e zërit të shqiptarëve në Maqedoni. Do të shihet shumë shpejt se këta individ nuk kanë potencial që të organizojnë një subjekt të mirë fillt politik, do duhen që të bashkangjiten të një organizatë tjetër politike, në një partijë tjetër politike. Unë do të kisha dashur që këta të kuptojnë pozicionin në të cilin janë dhe të rikthehen prapa ti nga e ka nisur në Lëvizjen Besa dhe edhe një herë e shfrytëzoj rastin që përmes studios suaj, përmes emisionit tuaj që ju bëj ftesë që të rikthehen në Lëvizjen Besa. Por po e them që zhvillimet që kanë ndodhur pastaj edhe me komunikimin që kanë pasur me PDSH-n dhe bisedat që dalin në publik, ka gjasa dhe më thanë që këta të kenë një komunikim, një bashkëpunim më të afërt me PDSH-n që fatkeqësisht gjithë këtë angazhim të tyre do ta shuaj, do ta them do të jetë një sakrificë që të rikthehet edhe një herë PDSH-ja në skenën politike, do t'ja bëjnë edhe një herë një shërbim mendothaçi që të rikthehet fuqishëm ndoshta në skenën politike, por nuk do të jetë kjo interesi shqiptarëve dhe më së paku do të jetë interesi atyre të cilët ata i kanë manipuluar në këtë proces të ndarjes të Lëvizjes Besa. Besoj që struktura Lëvizjes Besa e kanë kuptuar dhe edhe më tutje ata të cilët kanë qenë një lajthiqe në këtë periudhë kur këta i kanë them manipuluar se kanë subjektin politik, e kanë legalitetin dhe do të vazhdojnë të jenë aktiv në kuadër të Lëvizjes Besa nga momenti kur kjo do të sqarohet edhe juridikisht, besoj se strukturat bazë të Lëvizjes Besa do të mbeten të pa lëkundura dhe do të vazhdojnë në kuadër të subjektit me të cilin ka nisur aktivitetin e tyre. A do të thotë kjo se definitivisht në skenën politike shqiptare në Maqedoni kemi dy Lëvizje Besa deri në vendimin e gjykatës? Nuk ka pasur dhe nuk do të ketë dy Lëvizje Besa. Ka një grup të pakënaqur të cilët kanë bërë disa tentime edhe në të kaluarën për të kontestuar legalitetin dhe legitimitetin e organeve të Lëvizjes Besa dhe kanë marrur përgjigjen adekuate nga organet. Më thanë, fillimisht me ndrimin e selis nga ajo ku ishim herët në vendin tani ku jemi, nxorin një vendim gjykata se
selia e lëvizjes besa tani më është me adresë të re, vendim të cilin pra me kërkesë time si kryetari i lëvizjes besa dhe një farë mënyre u legalizua se kush është kryetari i lëvizjes besa. Vendimi tjetër ishte në procedurën e ngritur ata më herët për kontestimin apo për siç ata e llogaritën shkarkimin tim nga kryetari i lëvizjes besa dhe gjykata juar refuzoi dhe konfirmoi edhe një herë me një vendim tjetër se kryetar i vetëm legjitim i lëvizjes besa është Bilal Kasami. Pra, edhe në të kaluarën ka pasur një kontinuitet edhe vazhdon të ketë kontinuitet dhe nuk ka ndonjë çarje them në lëvizjen besa sa i përka po ndonjë hamendje sa i përket legalitetit dhe dimensionit juridik. Edhe më tutje ne vazhdojmë në këtë frim, pra lëvizja besa organizojme 24 shkurt kongresin e par, nga dolën organe legjitimet e saj, kryetari, kuvendi qendror dhe këshilli mbikëqyrës, këto organe, apo gjithë kjo procedur e organizimit të kongresit, mbrenda kësaj jave, do të dërgohet, do të informohen gjykata kompetente për regjistrimin e partive politike, dhe besoj se nuk do të ketë ndonjë shqetësim në këtë drejtim. Ajo që po krijohet në opinion, besoj se shumë shpejt do të kuptohet se është vetëm një manipulim i opinionit se ka dy lëvizje besa, nuk mund të ketë dy subjekte politike, ka një grup të pakënaqur të cilët së shpejti do të duhet të vendosin për rrugtimin e tyre të mbetjeshëm. A do të rikthehen në lëvizjen besa apo do të bashkangjiten ndonjë subjekt të ri politik? Po zoti Kasami, gjithnjë kur jemi të opinioni, realiteti po flet diçka tjetër, kushtimisht të themi po funksionojmë paralelisht krau i Shkupit dhe krau i Tetovës i lëvizjes besa. Në këtë periudhë, në këtë kohë mund të flitet se cila besë ka legitimitetin dhe cila ka legalitetin. Po e përsëris edhe njëherë që edhe legalitetin edhe legitimitetin e ka lëvizja besa në krye të së cilës jam unë. Sepse si fraksione po pando një subjektivitet mund të funksionojnë, por nuk mund të thiren në emër të lëvizjes besa. Gjithashtu është në procedur edhe masa e përkoshme që t'ju të ndalohet keq përdorimi i emrit dhe simboleve të lëvizjes besa, edhe ajo shumë shpejt do t'jetë publike dhe këta individ po e them që o do të duhet që të kyçe në një subjekt tjetër politik ose do të duhet që të rikthehen në lëvizjen besa. Pra nuk mundet edhe më do t'jetë të keq përdorin emrin e lëvizjes besa, pra po e përsëris që në vazhdimsi me vendimet të cilat janë kanë dalë nga gjykata kompetente për partitë politike, nuk ka pasur ndonjë hamendje se kush e ka legalitetin e lëvizjes besa. Me kongresin organizuar me 24 shkurt u pase edhe legitimiteti i strukturave të lëvizjes besa është në këtë anë dhe nuk ka ndonjë hamendje edhe në këtë, domethënë në këtë dimension. Vetmja që po ndodh është manipulimi i opinionit nga ana e këtij grupacionit të cilët po mundohen që të manipulojnë aktivistët e lëvizjes besa, të manipulojnë edhe opinionin se ka në fakt në ndonjë grup më i madh të cilët janë darë. Realiteti tregon se këta më shumë se vetvete nuk përfaqësojnë asnjë strukturë bazë të lëvizjes besa që nga Kumanova deri në Struk, sepse struktura e lëvizjes besa janë ngritur në emër të ides dhe idealit të lëvizjes besa dhe jo në emër të ndonjë individi apo në identitetin e ndonjë individi apo edhe në mbështetje të ndonjë grupacionit të caktuar. Pra, lëvizja besa e dim që fillet e saj kishte një subjekt politik i një vullneti të rinisë intelektuale, nuk ishte ndonjë shkëputje nga një subjekt politik dhe këta të ri të cilët për herë të parë u kyçën në politik përmes lëvizjes besa nuk janë të gatshëm që të zhvendosen në subjekte të tjera politike, por ata janë të vendosur që të vazhdojnë aktivitetin e tyre në kuadër të lëvizjes besa. Pra, mbrenda kësa jave besoj që gjithë procedurën e kongresin, ne do të dorëzojmë në gjykatë edhe mbrenda javës tjetër, edhe kjo çështje do të përmbillet një herë për gjithmonë dhe këta individ do duhet të vendosin se çka më do të jetë në rrugtimin e tyre. Pra, në lëvizjen besa ka kontinuitet, nuk ka ndonjë shkëputje, nuk ka ndonjë dilemë sa i përket aspektit juridik,
aspektit politik është një realitet që sot në realitetin në të cilin gjendemi jo një grupacion si që ishin këto, po edhe kemi pasur situatën të kaluarë kur edhe individ kanë krijuar huti në opinion përmes asaj se janë thirrur në emër të një subjekti politik. Pra, mjafton të kesh vullnet për të dëmtuar një subjekt politik dhe të dalësh të thirresh në emër të atij subjekti politik dhe do të krijohet një huti, por shumë shpejt ajo huti do të sqarohet në rastin e lëvizjes së pesë. Ndoshta është një rrugë e pashmangshme që çështja do të shkon në gjykat. Si lëvizje Besa, a keni alternativë se si do të funksionojë pas, cili do të shohë vendim që sjell gjykata për lëvizjen Besa? Alternativa e vetme dhe më të që mbetet lëvizja Besa, më thonë nuk asje kemi diskutuar ndo njëherë me antarësin, me struktura tona, ndo një opcion tjetër. Ne jemi në lëvizjen Besa edhe më të që do të vazhdojmë të jemi aktiv në kuadër të lëvizjes Besa, më thonë të gjithë këtë kontinuitet të cilin e kemi pasur, vazhdojmë të kemi dhe gjitha procedurat të cilat i kemi përcjellur edhe deri në kongres, po edhe tani më gjatë organizimit të kongresit dhe pas kongresit nuk tregojnë ndonjë shenjë se mund të kenë ndonjë hamendje institucionet për atë se kush do të vazhdoj pra më të tjenë funksionoj në kuadër të lëvizjes Besa dhe të thirret në emër të lëvizjes Besa. Prandaj asje kemi menduar ndonjëherë dhe asje kemi ndonjë alternativë tjetër. Alternativa e vetme për gjithë aktivistët e lëvizjes Besa mbetet funksionimi më të tjeshëm dhe aktiviteti tyre në kuadër të programit dhe statutit të lëvizjes Besa. Ju keni dy deputetë në parlament, ndërsa kushtimisht krau tjetër ka tre deputetë. Si kjo do të reflektohet në punën e lëvizjes Besa në parlamentin e Maqedonisë? Edhe këtu po dua të sqaroj opinionin që edhe më tutje në parlamentin e Republikës së Maqedonisë lëvizja Besa është e përfaqësuar me 5 deputetë. Si grup parlamentar dhe derisa ndonjë nga këta deputet nuk vlerësojnë se duhet të lëshojnë grupin parlamentar të lëvizjes Besa, unë do t'i trajtoj si deputet të lëvizjes Besa sepse si të tillë janë zgjedhur edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare. Kam thënë edhe një rast tjetër po e përsëris edhe në emisionin tuaj që si kryetari lëvizjes Besa më takon që të shpresoj se do të kemi tani më me riorganizimin e saj, me organizimin e suksesshëm të kongresit të parë, do të kemi edhe ndonjë deputet shtezë, do të angazhojmë që grupi parlamentar i lëvizjes Besa të zgjerohet dhe jo të kuret. Pra, nuk do të kisha dashur të paragjikoj vendimet e ndonjë deputeti që lëvizet që mund t'i bëjnë të ardhmen. Deri në këtë moment nuk kam ndonjë informatë se ndonjëri nga deputetet e lëvizjes Besa ka vendosur që të largohet nga grupi parlamentar dhe unë edhe më të qellë llogarisë se lëvizja Besa në parlament ka 5 deputet. Zoti Kastami, kur thatë se nuk bëhet fjalë për të kurje, por në të kundërtën për zgjerim të grupit parlamentar, në këtë drejtim mendoni që lëvizja Besa mund t'i bashkangjitet në ndonjë grupi tjetër parlamentar apo të ketë të themë edhe një koalicion? Unë mendoj që lëvizja Besa është mjaftueshëm e etabluar në skenën politike duke përmbyllur tani më edhe kongresin e parë të saj, që të mundet të ketë them prurje të reja, sepse për 3 vitën e vazhdimisht kemi pasur bashkangjitje lëvizjes Besa edhe tani unë e pres që pas organizimit të kongresit të parë dhe pas sqarimit të disa dilemave që kishin të bëjnë me aspektin ideologjik, me disa shpifje se i përket financave të lëvizjes Besa, ndërlidhjes me disa individ jashtë lëvizjes Besa, tani më kur është e qartë rrugtimi më të tutjeshëm i lëvizjes Besa, unë kam shpresë dhe do të angazhohemi që grupit parlamentar të lëvizjes Besa të bashkangjiten deputet të ri që pastaj në mundësinë e parë që do të jepet me rikonstruimin e qeverisë të ulimit të bisedojmë që lëvizja Besa të jap kontributin e saj edhe në organet të institucionet e këti shteti me kuadrët kualitative të cilat i kemë. Në opinion po flitet se lëvizja Besa do të hy në qeveri. Si do të hy lëvizja Besa në qeveri? E vetme apo në bashkëpunim ndo një parti tjetër politike shqiptare? Sigurisht që në takimin e fundit që e patëm me kryeministrin na informoi se në pranverë planifikon të bëj rikonstruimin e parë të qeverisë. Në këtë ai pret që edhe lëvizja Besa apo do t'i bëj ofertë lëvizjes Besa që të jetë pjesë e bisedimeve për të qenë pjesë e qeverisë. Dhe sigurisht që ne treguam ka dishmërin ton që edhe si herën tjetër që të ulemi seriosisht të bisedojmë që të kontribuojmë në rrugtimin e Maqedonisë drejt integrimeve në Bashkimin Evropian dhe në NATO dhe përmirësimin e jetës së qytetarëve të këtij vendi. Lëvizja Besa nëse do të ketë ofertë serioze
dhe nëse do të vlerësoj që me kuadrët e saj mund të kontriboj në reformat të cilat janë të patjetërsueshme për këtë vend, sigurisht që do të vlerësojmë seriozisht edhe pjesëmarrjen tonë në qeveri. Për momentin, për të sqaruar opinionin, nuk ka një rikonstruim të qeverisë dhe nuk ka një ofertë nga kryeministri për asnjë subjekt politik. Pra, nuk mund të flasim tanim se kemi bisedime, por vetëm se ka një paralajmërim që në pranverë të ketë një rikonstruim të qeverisë për të cilin sigurisht edhe Lëvizja Besa po të ketë ftesë, do të mendoj dhe do të angazhohet seriozisht që të kontribuojë me kuadrët e saj. Lëvizja Besa po të vendos të kishet të qeverisë do të kishet si subjekt më vete, pa ndonjë them bashkangjitje me ndonjë subjekt politik, ne do të kontribuojmë në kuadër të qeverisë si parti politike, nën kuptohet që në këtë rrafsh ne kemi një bashkëpunim themi parimor me Aliansën për Shqiptarët dhe do të koordinohemi në këto vendime bashkë me Aliansën për Shqiptarët që të vlerësojmë se a do të ishte më mirë që si di subjekt opozitare të përfshihemi në bisedime në qeveri apo çdo subjekt në vete të bisedojmë me kryeministrin dhe të shohë mundësin e kontributit në qeverin e arshme nëse do të ketë një reformim të saj, reformatim të saj. Po, Zoti Kasami, nga këndvështrimi i sotëm, si e vlerësoni, si lëshim, apo si gabim që Lëvizja Besa nuk hyri që nga formimi i qeverisë së re? Nuk vlerësoj se ishte një gabim, për kundra zine vlerësojmë që kemi dhënë kontribut të rëndësishëm edhe duke artikuluar zërin opozitar, sepse në një demokraci të mirëfill, po aqë sa është rëndësishme kontributi qeverisë, një faktori rëndësishëm është edhe opozita, dhe ne me aktivitetin ton tre vite, dhe edhe në qeverinë e kaluar, edhe në qeverinë e tani të formuar, ne vlerësojmë që kemi kontribuar si opozit dhe vlerësojmë që kontributi jonë ka mund të jetë ndoshta edhe më i fuqishëm si zë opozitar, por në asnjë moment nuk vlerësojmë që kemi gabuar pse s'kemi marrë pjesë në qeveri. Fundja, ne kemi kontribuar në gjithë vendimet e kësaj qeverie të cilat kanë qenë në frymën e reformave dhe në frymën e për shpejtimit të proceseve eurointegruese dhe drejt strukturave të NATO-s me 5 deputetët tanë në parlament. Pra nuk vlerësoj se ka qenë ndonjë dëm për qytetarët, për shqiptarët, që Lëvizja Besa nuk ishte pjesë e qeverisë, sepse ne kemi kontribuar me 5 deputetët tonë për gjithë vendimet të cilat kanë qenë në frymën e përmirësimit të jetës së tyre. Nga do të rjeshtohet Lëvizja Besa sa i përket të bashkëpunimit të brenda shqiptar? Pak më parë përmendet që ka disa lëvizje, disa takime të krau tjetër me Partinë Demokratike Shqiptare, ju pak më parë cekat edhe Aliancën e Shqiptare, mund të pritet diçka më konkrete në këtë drejtim? Sigurisht që ne kemi një marrëveshje parimore mes Lëvizjes Besa dhe Aliancës për Shqiptare që në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale. Dhe si rezultati asaj bisede ne veçmo kemi një them marveshje parimore që në zgjedhjet e radhës të ulemi seriozisht të bisedojmë në zgjedhjet parlamentare që të shkojmë edhe si një koalicion para zgjedhor. Kemi një komunikim të rregullt me kryetarin e Aliancës për Shqiptarët, zotrin Sela, dhe besoj që tani më pas përmbidhjes me sukses të kongresit të parë dhe uroj që edhe Aliansa për Shqiptarët të ketë një kongres të suksesshëm, që pastaj të ulemi seriozisht të bashkërëndojmë aktivitetet tona deri në zgjedhjet e radhës kur do qofshin ata të rregullta apo të parakoshme. Zoti Kasami, po ta lëm anash apo supozimin e hyjtjes së Lëvizjes Besa në qeveri, a ka nevojë bloku politik shqiptar të jetë një blok më i fort opozitar dhe ku do të jetë këtu kontributi Lëvizjes Besa? Sigurisht që e përmenda më herët, opozita e fuqishme është një korektor serios dhe i rëndësishëm i pushtetit dhe i qeverisë. Në situatën në të cilën gjendet Maqedonia, duhet që gjithë subjektet politike të harmonizojnë qëndrimet e tyre për çështje të rëndësishme për vendin, siç është ndryshimi i emrit
dhe vendime tjera të cilat kanë të bëjnë në drejtim të përshpejtimit të proceseve eurointegruese. Pra, në këtë situatë në cilën gjendemin, nëse do të vlerësohet se është më e rëndësishme që lëvizja BES-a të jetë pjesë e institucioneve të shtetit dhe me kuadrët e saj të kontriboj që këto vendime dhe këto procese të jenë më kualitative, ne sigurisht që në këtë fazë do të këshim menduar seriozisht që të jemi pjesë e pushtetit. Përkundrazi, nëse nuk do të kishtjen situata e tillë delikate kur vërtet që viti 2018 duhet të jetë një vit i kthesës, një vit që Maqedonia përfundimisht të jetë në NATO dhe të hapë bisedimet e negociatet për bashkimin evropian, ne asje do të këshim menduar për të qenë pjesë qeveris dhe do të këshim qenë një zë edhe më i fuqishëm opozitar. Po për shkak të kompleksitetit të gjendjes në të cilën gjendemi, ne mendojmë se ndoshta do të këshim kontribuar me potencialin ton, me kuadrë ton dhe me deputetet ton që i kemi edhe në pjesmarjen ton në institucionet e shtetit në menaxhimin e këtyre institucioneve. Pra, është e rëndësishme opozita për një them qeveri që do të jetë e kujdesshme dhe përgjegjshme, por në situatën në cilën gjendemi vërtet që ndoshta mundet të gjithë parti të kenë një harmonizim të qëndrimeve të tjere për çështje të rëndësishme në cilat ballafaqohen. Zoti Kasami, po vlerësohet se viti 2018 është një vit historik për Maqedoninë për shkak se po zhvillohen procese të rëndësishme. Para se gjithashtu kam fjalën për negociatat për çështjen e emrit, si dhe iniciativa e eurodeputetëve për procesin e Jean Monnet. Si lëvizje BES-a, ndjeni të anashkaluar nga këto procese, apo dëgjohet zëri juaj, jeni aktiv? Është fakt që në procesin e zgjidhjes së çështjes së emrit, jo lëvizja BES-a, po nuk kanë qenë të përfaqësuara si duhet votuesit shqiptar, nuk do të them këtu opozitar, sepse ata të cilët sot thirrën emër të shqiptarëve dhe të cilët janë në qeveri janë pakicë e votuesve shqiptarë, pa nuk e kanë shumicën, nuk e kanë mandatin e shqiptarëve dhe duhet që të jenë më të kujdesshëm që në procesin e bisedimeve për çështjen e emrit o të kishte një para përgatitje të harmonizimit të çështjeve dhe të qëndrimeve brenda kampit politik shqiptar ose të insistohej që së paku edhe një parti opozitare, në këtë rast Lëvizja BES-a si parti e dytë më e madhe tek shqiptarët apo e katra në nivel shteti, të ishte pjesë këtyre bisedimeve, por në situatën në cilën gjendemi vërtet që nuk ishte një përgjegjësi të tillë dhe ne reaguam fuqishëm që edhe Lëvizja BES-a duhet të jetë pjesë e bisedimeve për zgjidhjen e çështjes së emrit, sepse vlerësojmë se është një vendim shumë i rëndësishëm, jo vetëm për shtetin, por edhe për qytetarët në këtë rast, edhe për të ardhmen e shqiptarëve. Pra, nuk do të heshtim edhe më tutje, do të ngrejmë fuqishëm zërin tonë që për çështje të rëndësishme të për shtetin të jenë të them konsultuar dhe të jenë në proces vendimmarrje edhe shqiptarët dhe në këtë rast vlerësoj që duhet o të ketë një harmonizim të qëndrimeve brenda kampit politik shqiptar ose në procesin e bisedimeve të jenë të përfaqësuara BD-i si pjesë e pushtetit dhe BES-a si opozitë. Po zhvilloni takimet e një pas njëshme si me politikan vendas, po ashtu edhe me ndërkombëtarët. Cili është mesazhi i tyre për lëvizjen BES-a? Mesazhi është shumë i qartë që Lëvizja BES-a është një subjekt i rëndësishëm, tani më i etabluar në tregun politik në Maqedoni dhe ky subjekt ju duhet shqiptarve dhe i duhet edhe Maqedonisë. Ata tregojnë gatishmëri që edhe më tutje të kenë një bashkëpunim të afërt me Lëvizjen BES-a në drejtim të agendës euroatlantike të Maqedonisë. Lëvizja BES-a është si subjekt politik i etabluar tani më që artikulon zërin e rinisë intelektuale dhe kjo rini duhet që të ketë mundësi që të kontriboj për procese të rëndësishme në drejtim të integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO, integrimi cili një herë përgjithmonë do të ndalë këtë egzodus të kësaj rinie drejt këtyre vendeve dhe ku Maqedonia rrezikon të mbetet një vend
pa qytetar, pa banor, të cilët do të mund të kontribuojnë në mirëqenjen e qytetarëve. Pra, në situatën në të cilën gjendemi tani, ftesa e tyre është që Lëvizja Besa të vazhdoj të jetë fuqishëm zëri i kësaj rini intelektuale të shqiptarëve, mos heshtim dhe të vazhdojmë të jemi aktiv në skenën politike në për çështje për të cilat janë të rëndësishme veçanërisht për shqiptarët. Zoti Kasami, në kongresin e lëvizjes së Besa u bën edhe disa ndryshime të rëndësishme statutore të partisë. Njërën prej tyre do ta kisha përmendur se u bën edhe ndryshime sa i përket rikandidimit për kryetar. Kryetari i lëvizjes Besa ka të drejtë dy herë të kandidojë për kryetar, që do të thotë a është si kohë e mjaftueshme që të realizoni pikësynimin tuaj, idejën tuaj për platformën e lëvizjes Besa? Sigurisht që një mandat katërvjeçar është i mjaftueshëm që të mund të them të artikulohet mirë qëndrimi politik i një subjekti dhe formësimi i asaj ideje në një ofertë, në një program konkret politik dhe një rikandidimi mundshëm dhe një fitimi një mandatit të dytë, sigurisht që të ta forconte dhe të ta përmbilte, them, këtë kapitull të angazhimit politik të një kryetari në kryet të një subjekti politik. Edhe pse në situata më specifike ndoshta do të duhet më shumë, por në ambientin politik të Maqedonisë, kur kemi në kapje të subjekteve politike nga individ dhe të cilët nuk mendojnë për largim nga politika dhe nga udhëheqje me subjektin politik, mendoj se një vendim i till apo një sankcionim i till me statut që kryetari guxon të rikandidohet vetëm një herë është i nevojshëm dhe këtë vlerësojmë si një them input kualitativ, si një kontribut kualitativ të lëvizjes Besa në skenën politike ku kryetari ka të drejt të rikandidoj vetëm një herë dhe këtu do të duhet që partia politike të investoj në kuadrot të ri, kuadrot të cilat do të mund të vazhdojnë rrugtimin politik pa e ndërlidhur fatin e partisë politike me fatin e individit, qofshin ato edhe kryetar të partisë. Zoti Kasami, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit, ishte një knasi.